Sot kam vendos me maru të pudinka, me qumsht, me shiqer, edhe pudinkën e përzin. Këta janë gotat për me shprazën. Tumbli ashtë të ullu. Gati, pudinkat. Në bofshin mirë. Pudinkët i kamarak, careta që ashtu i kamarak, si ngjyrë protokolli, të qelt. Ngjyra e qelt është e mirë, që tash të jaqesmi kur vlon pudinkën edhe i përzim edhe me tel të ravanijës. Me vlon të umbli njëherë, qushti, edhe i qesmi. I bojmë gati, i shprazim në për tanjira. Që shti tom li vloj, shti ja qesmi pudinkën krem, edhe i përzim, dërsa të vlonë. Dhe i shprazmi në për tanjira. Ta është të vlusht, ja që jesëm edhe shqeqerin e kam batën. Edhe pak i kom qitë mrenda. Që gati u bo. Pudinkat janë zisht, i veç mi shprazën në për vazne. Pudinkët janë gati, bas iftarit i hajmë, në bofshin mirë. Qizmi pak kafe, pak i zbukurojmë, është i komarak që ashtu me maru, në bofshin mirë. Në bofshin mirë pudinkët. Basiftarit. Pudinkat janë gati, në bofshin mirë.